Mbrëmrreth orës 23:45 minuta, zyrtarët policorë në SPB Letov, Departamenti i Punëve të Brendshme Gostivar, kanë arrestuar personat SJ42 dhe BI36, të dy nga Gostivari, për shkak të dyshimit se kanë kryer vepër penale, prodhim dhe shpërndarje të paautorizuar të lëndëve narkotike, substancave psikotrope dhe pararendësve. Gjatë një bastisje të kryer me urdhër të gjykatës në shtëpinë e hapësirat ndihmëse të SJ, është gjetur marihuanë dhe një plumb i kalibrit të panjohur. Dy personat në fjalë janë mbajtur në stacionin policor Gostivar për pastrimin dhe dokumentimin e çështjes dhe do të përgatiten para shtresa adekuate ligjore. Dje në orën 15:10 minuta në rrugën e Ilindenit në Tetov, efektivët e policisë në SPB Tetov e kanë arrestuar 49-vjeçarin GJ nga Gostivari për arsye se gjatë kontrollit të kryer tek ai është gjetur kokainë. I njëjti është mbajtur në stacionin policor të Tetovës për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit, pas të cilës do të përgatiten para shtresa adekuate. Dje në orën 16:10 minuta në rrugën e Gostivarit në Tetov, efektivët e policisë në SPB Tetov kanë arrestuar personin BQ 28-vjeçar nga Tetova në ndyshimin se në të njëjtën ditë kishte kryer vjedhje të rëndë në një restorant, të cilin e kishte raportuar pronari i objektit SM 33-vjeçar nga Gostivari. Merren masa për zbardhjen e çështjes. Dje në orën 20:40 minuta me urdhër të gjykatës, efektivët e policisë nga SPB Tetov e kanë arrestuar 63-vjeçarin NS nga Tetova, i dënuar me burg për mospagim të gjobës. I njëjti pas dokumentimit rastit është dërguar dhe dorëzuar në burgun e Tetovës për të vuajtur dënimin. Gjerëth orës 20:10 minuta, zyrtarët policorë në SPB Tetov e kanë arrestuar 34-vjeçarin MM nga një fshat i Tetovës, i cili më herët rreth orës 18:40 minuta kishte fyer dhe sulmuar fizikisht një grua, 47-vjeçare, me të cilën kishin qenë në lidhje dashurie për një kohë të gjatë. Çështja është duke u sqaruar dhe dokumentuar, njofton zëdhënësi i sektorit për punë të brendshme në Tetov, Fatmir Recepi, përmes një kumtese me shkrim.